C'est historique, qui a une commission, hein, une commission nous pas échoué, mais surtout par aussi la directrice de l'école de l'admission, dans cette tête à cette année, quand je réalise une œuvre, qui est un rythme, mais tu ne comme ni projet pour notre team exercice salle, nous qui qui est une salle, à terre ni quoi c'est, elle mais juste organiser éléments avec tapsins. Kishin dëshirë me pas edhe një vepër artit mbrana hapsinë së sallës së rinisë, ato i kishin projektu për me ndërtu. Pra, nisë normalisht si një porosi, si një komision që ofrohet në atë kohë artisa 3 sa këshin marru shkollën, edhe duhet kena të qartë që nëse është pjesë normale e marrëdhënies punës me çdo porositë, konsultimi e krijimi një projekti fillestar, projekt ideje. Mos të harrojmë se punimi në atë kohë bëhet duke qenë në përfshimet e një sallë arkëtimit ose rinore, ka me marrë edhe një aprovim nga porositë, si por duhet të kena parasysh se ky aprovim nënkupton që ka u ekzaminuar edhe nga pikpamja e korrektesës politike mesazhit që transmeton. Relacionet e ideologjisë që ishte atëherë me artistin si person dhe me artistin me veprën e tij, me artin pra, dhe direkt me artin pra. Ka dy nërhyrje që ideologjia banë, pra si person nikon tek artisti në përmjet ideologjisë, por nikon direkt edhe në veprën e artit. Nga një anë, ishte një kohë kur nikimet e realizmit socialist kishin fillu të dupsoshin, sepse në universitetet tona jeve gjithnjë e ma tepër, pra ishte një fazë ku kishte personat të cilët kërkonin liri, kërkonin shkutje, kërkonin të ashtëqyturat në nërthojza izma, dhe këto po të lëroshin në Akademinë e Arteve në atë kohë. Kishin fillu, pra kur kina maruna, kishin fillu këto të lërime. Pra kishte nikime të abstraksionizmit, të ekspresionizmit dhe të izmave të tjerë në punën si student që bashim në atje. Dhe në këtë drejtim kishim fillu të manim disa pluse në favor të lirisë, po thona, nërthojza të veprës artit. Pra, i kishim fitu këto lirisë sa do të pakta që ishim, edhe në përmjet kërkimeve tona, sepse faktikisht është në qenjë njërzore, që ajo që është në lume, ajo të nxalë më tepër kureshtje, edhe studimet tona ishin më tepër të drejtume pikrisht të këto autor, të cilat banin pra rrymët e nëryshmet artit, studimet e dyrë. Ato që e njohin Chagallin dhe që ndohin për para kësaj pune, mund të njohin pra një referens, një lidhje shumë të ngusht. Kur flasim realizmi socialist, duhet këna qarë se bëhet fjalë për një metodë, që në fakt nuk ka unitet stilit, se sa ka unitet ideologjik. Quhet realizm, por fakt është një realizmi deformum. Realizmi i realizmi socialist është një realizm i ngarkuar me utopinë. Në qovë se tematikat kryesore që lejo është, ishin klasa punëtore, veprartë du t'i bata e honë nërtimit socializmit, situatës nërtimit socializmit, gjithmonë shfaqen punëtore, punëtore, me simbolet e komunistët, drapet e qekanit e tjere, tjere që janë detyrueshme për me kërën paka shumë me shetit mërëna një simboliket tipiket të kohës. Figura ka me pas optimizmin revolucionar. Duhet me kenë e ngarkume me një dinamizm që projektohet drejtës artëve. Se shifni figurat në qenër kanë një vrapsë, janë të pikturume, janë të nërtume, të pas parasysh që ta me komuniku
energjinë optimiste drejt ardhmes. Kjo ardhme është utopike. Por ato duhet me e shfaq vazhdimisht këtë synim, këtë drejtim. Pra, unë jam të vrapu drejt një ardhme që kam kene ardhme e bukur e komunizmit edhe realizume një ardhme të mas e pa përcaktume një infinit. Por në ti e i detyru me u shfaq të lviz në drejtim. Pra, figura që është në qendër, me të kuqe, e kuqe në atë kohë ka është ka kënë pjesë e një fjallorit, pra, bajmë fjallë për një fjallorit standartizum, e kuqe është e kuqe a revolucionit, e ideve revolucionare, e energjive pozitive që të qojnë drejt përmushjes së anërës. Figurat janë pak matë mlaja se sa realit imponohen, nuk është masia reale, atë janë nërtu me rrasët të 2 metrë, që të gjose në jafrona, masia jo normale është 1.70, 1.80, figurat janë matë mlaja se sa masia naturale e njërë, që mënyrë që ti mundohë për një imponimit edhe nga pikpamja sasiore. Në rrath është vu një dilë, po dilë është alegoria, alegoria e të ardhmes për sosun të përfunumës, të lumëtën në kuptimin e një lumëtënie që që nga tjenë pa funësi dhe për të mu realizu për në të ardhmen. Në plankatit që kina pa, pra kina pas gjithmonë këshila nga ata që i koptoshin, por edhe nga ata që se koptoshin dëshiren tonë. Për shumë një këshilë ka kënë që të lyhet e verdha të bëhet një copët. Kjo bite në konështim me konceptin që na e kishim nërtu, pra, na kishim një koncept spacial, pra, me futje në thasi, me lvizje në të hapsins, pra hapsinor, nuk mund të këtheshim dekorativ të verdhën, sepse si që thash edhe ma përpara, ideologjia nuk në kojtë mine si person vetëm, por halli maj fort ishte sepse shtërngoj mjetet e punës, pra, mjetet formalet punës, elementet e artit, i shtërngoj i qoj në një drejtim të dytërum, pra, na ishim dytërum me njek linjen përshkruse të figurave në mënyrë realiste. Kjo e ka hupjen kryesore të lirisë, të linjës. Në ngjyrë, kena qëndru pak ma të lirëshëm, edhe si tolerancë e Komisionit Sigjës e kishte edhe diferencë. Ne pra shfrytëzuam me temën e rinisë, një temë që të lejote shumë hapsina, për me përdorë për shembull një ngjyrë të verdhë, një ngjyrë jetë, një ngjyrë dinamike, një ngjyrë të fortë si simbol. Gja që nuk e gjenë në pikturat e asaj kohe me kaq potencë. Pra, nga kjo anë e ngjyrës, me i herë ishim pak sa ma gëtëndarë në këtë drejtim. Po linjat, edhe linjat, nuk është se janë me gjithë shtëngimin e tyne për t'ju përmajt siluetave realiste, prapë se prapë, ato janë linja shumë gestikuale, që edhe kjo nuk pranohet. Pra, një linjë gestuale e përdorën këtu, është një linjë që nuk e thotë realitetin të manë, nuk lidhet të manë, lidhet me përfërsi me përshkrimin e figurës, por jo të manë në përcaktimin e sakt të figurës. Pra, kjo ishte një lvizje e letë që bëmë na dhe përsa përket elementit të linjës. Ngjyrat simbolike e verdha e kuqe, jo vetëm që i përshtatëshin ideologjisë, po i përshtatëshin edhe temës, dhe në anën e dorë, me shfrytëzu këtë rast, për me përdorë dhe ngjyrë potente, si të kuqës, si të verdhës, edhe të ngjyrët e tjera që janë si mas shkrimive me së fondin tonale. Disha me ditë, profesor, që ju ka shty për me vazhdu degën e pikturës, kërë e keni ditë që keni kanë kufizum për me shprej fantazin të ujë? Ma për para, të shtynë pasioni, të shtynë dëshira që ti të mërësh me pikturë, në këtë dihën se qatë të baj një portret të bukur,
Pra në momentin kur unë kam qenë 8 vjeçare, kam bërë disa vizatime për portretet e rilindjesve, unë nuk kam menduar se si do të punoj, si do të ashtu, ç'a do të ndodhin, thjesht ka kanë dëshira, pasioni që unë të realizoj diçka nëpërmjet lapsit, nëpërmjet ngjyrave, nëpërmjet të lajos, letrës e këto. Ma, pra, në momentit e fillimit, njerë jo nuk ka shkushend për të gjithë atë kuadrin të cilin na përshkoj profesor Artani. Pra, aty nuk mendon gjitha, mendon thjesht një lidhje tanë me të lajon, me ngjyrat që ke, edhe futesh në vrullin e punës që të rëmen. Unë do t'ju këshilloja që pavarësisht vështirësive, ju nuk do t'i keni ata që keni pasna, po pavarësisht nuk është jeta, nuk është puna, nuk duhet me ba një tërhekje prej pasionit të ujë. Ej që punon me qef, duhet të punoj në të gjitha kushtet që ushtohen, për të qu dhe në fund pasionin e dëshiren e vetë që ka.